Trishtim, ishte nisur sot me makinë, diçka i ndodh rrugës, humbi jetën në vend, familja merr lajmin e dhimbshëm. Dita sot ka nisur me një tjetër aksident me vdekje. Erjan Beli ka humbur jetën pasi është përplasur me trafik ndarsen sepse ka humbur kontrollin duke dalë nga rruga. Durrës, informacion para prak, më datë 11.11.2019, rrethorës 00.20 në aksin rrugor Plepashkoze Durrës, mjeti tip Renault ULT ka humbur kontrollin duke u përplasur me trafik ndarsen dhe përpasoj ka humbur jetën drejtuesi mjetit shtetasi e B, 30 vjeç banues në Kavaj. Grupi hetimor po punon për përcaktimin e shkaku të këti aksidenti të rëndë.